një realitet i cili si pas studiuzve të shumët jo islam, pohon se në shëqërit e hershme të zhvilluara ka egzistuar poligamia, ndërsa në shëqërit të cilat nuk kanë pato një zhvillim, apo shëqërit primitive kanë qenë, do tëtë, ma e njohur dhe ka qenë ma e lansuar monogamia. Ndaj, do të mundohemi të cekim disa prej kulturave, prej shoqërive të hershme, prej shtetave të njohra, lidhur me këtë qështje. Te egyptianet e vjetër, apo në shtetin e gjiptit të vjetër, praktikisht edhe tek persianet, edhe tek greket e vjetër, edhe në shoqëri të ndryshme të kohrave të vjetëra, ka egzistuar poligamia. Mirë po me një ndarjen mes shëshrive të larta dhe të ulta praktikisht pra shëqrit e larta, pra të pasurit dhe e, ata të cilet kanë menagjuar apo aparati shtetëror, praktikisht pra e kanë e, praktikuar poligamin, ndërsa shëqria e ult apo sklavet dhe të njashëm me ta nuk ju ka dhonë mundësia që faktikisht tjetë pjesë e jetës e tyre sociale poligamia. Këtë e gjemë edhe të kinezet e vjetër pra meni ndarje, të kinezët e vjetër gjemë qyshtjen e martesës ksifore. Dhe thot, teta ka patur një martesë legjitime e që përmes martesës legjitime lejohaj edhe poligamia dhe njëkosisht obligohaj burri që të përkujdeset për gratë gratët tia dhe martesa ju legjitime që faktikisht nuk merte përsi për kufar obligimi bashkëshortja po burrit që të përkujdeset për gratë e tij. Ndërsa te ligjet e vjetra, sikurse babilonasit, flitet se ka qenë e ndaluar poligamia. Lejohej vetëm në dy raste, kur bashkëshortja ishte e smuar dhe nuk mund të ti shërbente burit të saj, apo ishte faktikisht ajo që nuk mund të ti kryjë dhe obligimet personale të ti, dhe një kësisht ishte sterile. Në rastet e tila, lejohaj poligamia mirë për e kufizuar me 4 gra. Këtë ligjë pastaj e ka kodifikuar edhe Hamorabi në kodet e tia të njohora.